ta, a bën me shku të bashkimi jashtëori dhe të familje jashtëori të Samil Ushtokun, njësë i kanë pas emën, edhe ka përre dhe Samil Ushtokun, i ka dole dhe bashkimi jashtëori, ku përshkani, edhe mënyrën matë. Tha, ja, qështë dhe, ju të armatuës në supejnani të rastit policisë Kosovës. Veprimi profesional. Mosh duhet vetë, nëse kemi pas shumë të qia, e mira është e policia në këtë rast e ka marrë primatin, kjo është koha kur e ka marrë primatin. E ka kthy besimin e qytetarëve. E ka kthy besimin e qytetarëve. Kur thash për TMK-n, do të thotë të fola për regionin 2, regionin Mitrovica, Vushtrej, Skënderaj, po foli për regionin tjetër, për shkak të regionit Bugaxhinit ose regionin e Fushë-Kosovës, ku TMK-ja personalisht me tesha ka dalë para masës, ka parandalu, mos mi cenu institucionet, vendet institucionet republikane. Kërkoj fali, veç edhe që të se harroj pastaj, te se nisa po dole në gjithë dërtim, nga e prurë i policisë, një togerë ka qenë e të për Skënderaj, më është dhonë informatën se një grup i njëzve, diku një mi vetë, jënë organizu tri, që po shkojnë drejt tri fshatrëve që jënë populume me minoritetin sërbë, ku është edhe manastiri i Devicit. Edhe ajmë ka propozu, se nuk ja hupi meritin e tina, tha, a bën me shku të bashkim jashtëori dhe të familje jashtëori të Samil Ushtokun, njësë që kanë pas emën edhe ka pas ndikim popullat, që ti kyqi ata edhe të parandaluat një incident, si kurse dëmtim. Unë i këmë thonë, shiqo, se një komandant ndërkomtar ka qenë Amerikanët në Skënderaj edhe ka qenë, ka pas një police dhe pa të marë gruhe, edhe i ka qenë shumë për krasioni. Unë i këmë thonë, mund është më konstruzë me të, po minë herë shko, edhe kyqë edhe parandalion i këtheni. Jënë shku, e i ka nolë, dikun nara, në gjustë rrugës ata, ju ka dole, edhe Samil Ushtoku, ju ka dole, edhe bashkim jashore, ku përshkëni, edhe mënyrën më të ashpërët mund është me i kanë këthuja, ata i mësu, e janë metë paprej, ka të fshatra, pa dëmëtu. Sikurse, unë të njëti në kuja kom propozu edhe komandantë Tha, ja, qështë dhe, ju të armatuës në supejnë nalje, qështë minalja ta pa, ta.